Autori i aksidentit ku mbeti e vdekur sportistja e njohur e qitjes Durata Prifti, është arrestuar më 3 mars të vitit kaluar nga policia e shtetit për korrupsion aktiv ndaj punonjësve të policisë dhe tejkalim shpejtësie. Në pamjet që shihni është pikërisht Andrea Memollari, i ndaluar nga 2 efektiv të policisë rrugore, të cilët kanë kërkuar t'i bëjnë testin e alkoolit në rrugën Ferit Xhajko pranë ish restoran Durrësi. Por kërkesës së punonjësve të policisë për t'i kontrolluar dokumentet e makinës dhe për të kryer testin e alkoolit, Memollari ju është përgjigjur duke ju ofruar 500 lekë të reja. Për këtë shkak, ai është arrestuar nga policia në flagrancë. Por pavarësisht se është arrestuar në flagrancë nga policia, e madje ka pranuar edhe krimin, Memollari është gjykuar dhe është dënuar në mënyrë qesharake. Me vendimin me numër 2314 të datës 24 prill të vitit 2015, gjyqtari Martin Deda ka vendosur ta dënojë atë me 9 muaj burg, por ky dënim është reduktuar në liri me punë të detyruar në komunitet. Në fund të gjykimit, gjyqtari Deda ka vlerësuar se Memollari ishte i padënuar më parë, faktin se kishte pranuar autorsinë e rushfetit dhe se ishte i parrezikshëm, ka vendosur që ta aplikojë gjykimin e shkurtuar, duke dënuar përfundimisht me 6 muaj burgim. Dhe në përfundim, ky vendim është konvertuar në 40 orë punë. Aksidenti i kësaj të mërkurë ka qenë një ngjarje paralajmëruar, pasi shkelja e rënde e kodit rrugor, duke drejtuar automjetin në gjendje të dhëur dhe tentativa për të korruptuar policin, nuk e ka stepur as pak të riun që të heqë dorë nga kundravajtjet. Gjatë një interviste teksa ishte duke shlyer orët e punës së caktuara nga gjykata, Memollari Buzgaz deklaron se nuk do të tentojë më ta korruptoj policin, por shprehet se do të vijojë të ecë me shpejtësi. Ecë shpejt na lova, i futat lek policit. Ama sa ne morëm. Nuk të tjetë më lek policit, për të ecë shpejt të ecëm se që matëri e kanë që këtë për të ecë. Pikërisht kjo pa përgjegjshmëri dhe lirimi pas një ditë burg për krimin që kreu, pasuan me marrjen e jetës së Durata Priftit dhe plagosjen e 2 fëmijëve të saj. Nëse Memollari do të kishte bërë 9 muaj burg të plota, siç vendosi gjykata paraprakisht, ai dhe sot do të ishte i lirë, por të paktën vuajtja do t'i kishte shërbyer për të respektuar rregullat e qarkullimit dhe sot Durata Prifti nuk do të ishte viktimë e këtij shoferi kriminal. Pasi shleu dënimin me 48 orë punë, Memollari u rikthye pasionit të tij. Manim pas makinave, të ecurit me shpejtësi, ai e ka publikuar në mënyrë periodike edhe në profilin e tij në Facebook. Siç duket edhe në këto pamje, Memollari ka filmuar kilometrazhin e makinës, teksa udhëtonte me shpejtësi mbi 200 km/h.